do të shkojmë me një lajmë të qasëve të fundit. Ilir Meta është arrestuar. Redaksit e televizioneve ndërprend transmitimin për shkak një lajmi të pazakont. Ish presidenti Republikës, Ilir Meta, ishte vënën pranga si i dyshuar për tre vepra penale. Ishte Ilir Meta është arrestuar. A me shumë ishte Ilir Meta. Prokuroria e posaçme antikorrupsion kishe marrë autorizimin për të vendosur në pranga kryetarin e Partisë të Lirisë. Në sy të organit të akuzës, tashmë është i dyshuar për pastrim parash, korrupsion dhe fshehje apo mosdeklarim të pasurisë. Hetimet e nisura vite më parë ishin konkluduar dhe për spak, ai duhet të gjykohet prapa hekurave. Agjendët e byros kombëtare të hetimit bën dalimin e Ilir Metës, teksa ky i fundit ishte nisur drejt selisë së partisë për të bërë një deklaratë për mediat. Kalimi i pragut të paraburgimit sodhi një reaksion në kampin opozitar. Strukturat e Partisë së Lirisë nisën në sinkron në akuzën ndaj SPAK, duke cilësuar ndalimin e Metës si të urdhëruar politikisht. Sigurisht jemi këtu për të dënuar me ashpërsinë më të madhe këtë akt të pashëmbullt terrorist, të konsumuar nga Bin Ladeni në krye të SPAK-ut apo njohur ndryshe si Altin Dumdumani, më rënd akoma është dhuna fizike që këta terrorist të Altin Dumanit dhe të narkopolicisë kanë ushtruar sot ndaj ish presidentit të Republikës, duke kënaqur sigurisht egon e krye banditit, e krye mafiozit, Edi Kristaq Rama. Por partitë opozitare nuk dëshmuan një unitet në qëndrimin e tyre, aq më shumë në kampin demokrat. Kjo për arsye se aksioni i SPAK përkoi në një kohë që demokratët kishin një agjent tjetër dhe i vetmi që reagoi proti ishte Sali Berisha, miku i mirë në ditë vështirë, ku kreu i demokratëve, duke si ktheu reston me mbështetjen që Meta i dha dikur kur u shpall në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çdo gjë ndaj tij është politike. Përsekutimi i Ilir Metës është politik, politik dhe vetëm politik. Nuk kanë publikuar asnjë fakt, asnjë dokument. Por, ka zbatuar urdhrat e Edi Ramës, i cili është përpjekur me të gjitha mënyrat për eliminimin. Politik e ndofta edhe fizik të Ilir Metës. Kjo është përgjigja ime. Por mbrojtja e Sali Berishës mund të jetë simbolike, për shkak se agjenda e Metës nuk prevaloi mbi atë të demokratëve. Ditën e arrestimit të tij, në selinë e PD-s, ishte njoftuar në mbledhje e kryesisë për të marrë vendimin se si do të vijonte mosbindja civile, duke caktuar bllokimin e akseve rrugore. Dhe kjo jo për Ilir Metën, por për vetë Sali Berishën, i cili me arrestimin e miku të mirë në ditë të vështirë, mund të jetë futur edhe më shumë mendimeve mbi procesin gjyqësor që i është nisur dhe që prej muajsh e mban arrest shtëpie. Me këtë gjë Lëpirës Dumani te i kalon imaginatën e George Orwellit, te i kalon imaginatën e Franz Kafkës, te i kalon çdo lloj akti me shkrim të ish xhelatëve të sigurimit të shtetit. Ilir Meta dhe Kryemalli kishin gjithsej 20 deputet. Një ligj nuk mund të kaloj kur, përveç se për Tutkun apo Dumdum Dumanin dhe grupin e tij kriminal në SPAK. Prit, se kjo është vetëm gjysma. Unë e kuptoj që ka njerëz të cilët thonë pse ka qashë për Berisha, po shumë ashpër,
sepse me këta akta ata kanë fyrë çdo shqiptar. Kanë përdhos kushtetut, parlament dhe çdo gjë tjetër. Një njeri me 20 deputet s'mund të kaloj kur një ligj në parlament. Ligjin e kalon ai që ka shumicën e deputetëve. Dhe ky njeri që ka shumicën quhet Edi Rama. Po lëpi është dumani e si gatshëm të lëpi dhe këpucë të ti. Dhe të shpërftyrohet të një shkall të tillë para shqiptarëve dhe jo ta pyes atë. Procesi gjyqësor ndaj Berishës u shtyi me një muaj. Veprim ky që në edicion informative kaloi pa bërë zhurmë, pasi një proces tjetër po bënte bujë. Ilir Meta kishte dalë para trupës gjykuese për të kundërshtuar masën e sigurisë të arrestit në burg. Për Balltia i kishte jo vetëm armiqtë të Spakut, por edhe atë të zemrës. Dosja hetimore prej 160 faqesh, vënën akuzat të dhe ish bashkëshorte Monika Kryemadhi, ndaj të cilës gjykata kishte caktuar masën e sigurisë të detyrimit të paraqitjes, si Meta dhe Kryemadhi kishin përballë në sallën e gjyqit edhe Altin Tumanin. Se çfarë ndodhi në sallë, nuk u lejuat të filmojë nga media, por gazetarët e terrenit treguan një përplasje të fortë mes kryetarit të Partisë së Lirisë dhe kreut të SPAK. Ajo çka kanë ndezur gjakrat, nga sa kemi mësuar nga burime brenda seancës të zhvilluar me dyert mbyllura, ka qenë pikrisht relatimi i kërkesës nga ana e prokurorit Arben Kraja, i kërkesës për vijimin e masave të sigurisë, leximi përmbledhtas i akt akuzës, por dhe evidentimi i faktit që ekzekutimi i masës së sigurisë është zhvilluar normalisht nga ana e oficerëve të policisë së shtetit. Ka qenë pikrisht ky moment që kanë ndezur së tepërmi gjakrat. Mua më kanë tërhequr zvarr, ka thënë zoti Meta, kush është për çfarë ekzekutimi normal të vendimit të gjykatës po flisni, dhe mandej ka shprehur edhe akuzat forta ndaj prokurorëve të çështjes, edhe ndaj zotit Dumani, duke përmendur edhe epitetat të mohershme si Dum Dumani, siç është referuar kreu të prokurisë posaçme në deklaratat e tij publike të mohershme, në deklarata agresive dhe sulmuese verbale ndaj prokurisë posaçme, por edhe ndaj prokurorëve të SPAK dhe vetë drejtuesit të saj zoti Dumani. Në historinë e shtetit shqiptar, Ilir Meta mund të konsiderohet si zyrtari i dytë që ka provuar të gjitha majat e pushtetit, jo vetëm si deputet e ministër, por edhe atë të kryeministrit, kryetarit të kuvendit dhe presidentit të republikës, dhe i vetmi mbi të është Ahmet Zogu me titullin mbret. Por për çfarë akuzohet Ilir Meta, një nga figurat kryesore të tranzicionit? Skeda e prokurisë së posaçme antikorrupsion ka trajtuar në detaje aktivitetin ekonomik dhe politik të Ilir Metës, Monika Kryemadhit dhe personave të tjerë pranë tyre për disa çështje kryesore. E para është ajo që njihet me emrin Qes Dia. Për të kuptuar më mirë pretendimin e prokurisë së posaçme antikorrupsion, duhet kuptuar se çfarë përmbante kjo marrëveshje bashkëpunimi. Në kohën e privatizimit të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike nga Qes, vendi kishte një nivel shumë të ulët të arkëtimit të faturave të energjisë elektrike, madje debitorët ndaj kompanisë datonin në dekada. Për të mbledhur këto para, Qes lidhi një kontratë me kompaninë Dia, ku kjo e fundi do të bënte arkëtimin e parave në favor të Qes, dhe këtë shërbim do e kishte me përfitim. Tarqi me këtë, s'kishin ke Qes Dia. Që Qes Dia, po kontratën e Qes Dia se ka firmos dritan prifti mërzotri, s'ka firmos Ilir Meta. Ilir Meta e ka qënë gjykat Qesin për çmimin që këta e akuzojnë. Pra Ilir Meta ka qënë kundër. Qëndrimet e Monika Kryemadhit bjen desh me ato të dosjes hetimore, e cila nis fashikullin e saj pikërisht me këtë çështje. Prokuroria pretendon se Ilir Meta ka ushtruar ndikimin e tij politik dhe institucional që kompania Dia të përfitonte këtë kontratë nga Qes, dhe këtë ndikime ka bërë duke përfituar shumë të konsiderueshme parash nga Kasriot Ismailaj, pronari i kompanisë Dia. Këtë të fundit Ilir Meta kishte deklaruar se nuk kishte njohje, duke hedhur poshtë pretendimin e ushtrimit të ndikimit të palishëm, por prokurorët e SPAK, me hetimet e tyre, kanë dalë një tjetër konkluzion. Nga të dhënat e hetimeve të kryera, ka rezultuar se shtetasi Ilir Metaj
ka favorizuar dhe mbështetur shtetasin kastriot Ismailaj të krijonte kontakte me përfaqësuesit e CEZ Prag dhe për më tepër të krijonte besueshmëri para tyre si njëri besuar i qeverisë shqiptare, rrjedhimisht duke qenë kështu njeriu i favorizuar për të marrë kontratën për mbledhjen e borxheve nëpërmjet Dias, sigurisht se rezultoi më pas. Këtë favorizim të shtetasit kastriot Ismailaj rezulton se shtetasi Ilir Metaj e ka kryer kundrejt kërkimit apo marrjes së një përfitimi të parregullt prej shtetasit kastriot Ismailaj. Hetimet e SPAK shkojnë deri në atë pikë sa gjurmojnë edhe tabulatet telefonike të 14 viteve më parë, ku rezultojnë komunikime ndërmjet Ilir Metës, kastriot Ismailaj dhe bashkëshortes e tij, Vojsava Ismailaj. Sipas këtyre bisedave, SPAK pretendon se ka arritur të provojë jo vetëm afrimitetin që ka pasur Meta me Ismailajn, por edhe marrëdhënien financiare ndërmjet tyre. Nga sa më sipër, organi akuzës ka arritur në konkluzionin se ka dyshime të arsyeshme të bazuara në prova se personi nën hetim, Ilir Metaj, duke kërkuar dhe marrë prej shtetasit kastriot Ismailaj shuma të konsiderueshme parash, ndërkohë që ka qenë ministri i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës, duke kërkuar dhe pranuar shuma monetare nga shtetasi kastriot Ismailaj, i cili njëkohësisht ishte edhe administrator i shoqërisë Dia, e cila ka lidhur një kontratë fitimprurse me CEZ, pikërisht në sajt të influencës dhe imponimit të ministrit, personit nën hetim Ilir Metaj ka konsumuar në këtë mënyrë elementët e figurës së veprës penale të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror dhe të zgjedhurve vendor. CEZ Dia është vetëm një element i dosjes hetimore. Aspekti dytë lidhet me marrëdhënien ndërmjet Monika Kryemadhit dhe Ardian Shatkut, i afërmi ish bashkëshortes së Metës. Dosja e SPAK nxjerr në pa disa shpenzime të bëra nga Kryemadhi nëpërmjet kartës së kreditit të mundësuar nga Shatku, ndërkohë që tabulatet telefonike lënë të dyshohet se ata kanë influencuar për përfitime të paligjshme. Edhe këtë akuzë Monika Kryemadhi e hodhi poshtë, duke u shprehur si i afërmi i saj. Është një biznesmen i suksesshëm në Shqipëri. Nëse ka një gjë, po të kisha para për të fshehur, nuk përdorja karta krediti që lën gjurmë në bankë, por do të përdorja para kesh siç lëvizin gjithë tjerët. Edhe këta prokurorët që kanë kaluar vettingun dhe që bëjnë si të ndershëm, po t'ju futesh timsit të tyre që udhtonin nga Prishtina apo nga Podgorica, për të mos bërë dalje nga aeroportet e Tiranës dhe t'ju masin biletat, për t'ju parë ndeshjet e biletave që kushtonin me mijëra euro, hotelet e shumë gjërat e tjera, edhe operacionet e grave të vajzave, apo edhe të dashurave të tyre. Ai është kushuri im? Zoti Çat. Po. Është një biznesmen shumë i suksesshëm. Dua për në Amerikë. Në Amerikë dhe në gjithë botën, s'ka lidhje fare me Shqipërinë. Ka dash të vinë në Shqipëri, ka ardhë në Shqipëri në 2003, ku Monika Kryemadhi s'ka s'kjën asnjë gjë, sepse biznesi ti nuk ka lidhje me politikën, sigurisht që e gjithë infrastruktura e shtetit shqiptar nuk ofron ato që duhet, ka marrë një leje të fibrës optike në nujore nga Gentz Polo dhe Sali Berisha, me liqë, që ka dhënë Monika Kryemadhi, as Ilir Meta, për kundrazi, biles sa për DNA-n tuaj që ta dini, Ilir Meta ka shkuar shumë keq me të kushuririn tim, dhe që ta dini ju Ilir Meta me familjen time nuk ka pas asnjëherë asnjë lloj marrëdhënie, se po të kishte pas ndonjë lloj marrëdhënie, do shikoni që do kishit kushurinë e mi në postë drejtuese, nuk kanë qenë kushuritë e mi as vllajim. S'ka qenë asnjëherë në asnjë postë drejtuese dhe në asnjë pozicion shtetëror. Por çfarë thot dosja e SPAK? Bazuar në të dhënat e pasyruara, sa më sipërm, sipas organit të akuzës, Monika Kryemadhi ka përfituar të ardhura nga aktiviteti i kompanisë Unifi Holdings Dega Shqipëri, si dhe ka përfituar pagesa për të mira materiale nga Ardian Shatku. Përfitimet konsistojnë në pagesa për udhëtime dhe akomodimin e Monika Kryemadhit në Amerikë dhe Angli, pagesa për blerje në dyqanet Makapani në vlerën e 12.000 dollarëve e tjerë. Gjithashtu, Monika Kryemadhi ka përfituar një kartë krediti American Express, llogaria bankare nga e cila është rimbursuar, nuk është identifikuar ende nga autoritetet gjyqësore të Britanisë së Madhe. Nga të dhënat e bisedave dhe e-maileve, është vërtetuar se Monika Kryemadhi
ka përfituar edhe nga aktiviteti ekonomik i kompanisë Unifi Holdings Dega Shqipëri dhe në të paktën dy raste është përfituese dy shumave prej 34.638 euro. Hetimet e SPAK janë përqendruar dhe te pasuria Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, ku në sit kanë futur edhe Fatime Kryemadhin, maman e Monika Kryemadhit. Prokurorët kanë krijuar dyshime se zonja Kryemadhi ka qenë pjesë e skemës së fshehjes së të ardhurave të Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit. Dhe baza e këtij hetimi është blerja e ish apartamentit të tyre në zonën e ish bllokut në Tiranë. Akuzojnë maman time se pas ka bler një shtëpi 310.000 euro. Po more ka bler. Po mamaja ime nuk ka ardhur në Tiranë në 2010. Mamaja ime ka ardhur në Tiranë 1953. Mamaja ime ka mbaruar shkollën për filozofi. Mamaja ime ka qenë mjekër. Mamaja ime ka qenë dy mandate ndihmës gjyqtare me Sokol Binaj, që sot është antar i gjykatës lartë. Dhe kur të shkoj çështja ime në gjykatë lartë, Sokol Binaj nuk mund të jetë dot gjyqtari çështjes time. Mamaja ime ka qenë 13 vjet në një zyrë me Valentina Leskan. Ajo punonte për gruan intelektuale në Bashkimin e Gradës këtë godi. Se këtu ka pasur në Bashkimin e Gradës. Valentina Leska punonte për gruan kontore. Mamaja ime ka qenë kryetare e gruas Tiranës. Fatmir Xhafa ishte kryetari i Rinis Tiranës. E pra, këta të gjithë janë milioner me biznese. Mamaja ime nuk bleka dot një shtëpi, edhe pse nga 90-ta e tuti është marrë me biznes, të cilat janë të gjitha të dokumentuara si asnjëri tjetër që s'besoj të ketë dokumentat siç i ka dorëzuar mamaja ime. Edhe me tatime të paguara. Nuk po merrem me gjërat e tjera politike që janë, sepse ekipi i avokatëve do merret seriozisht me këtë gjë, sigurisht që dhe unë do merrem politikisht me këtë gjë, se ligjësh do merren avokatët, dhe do të ndjek pas hapi të gjitha këto gjëra. Por vetëm duhet të kenë të gjithë një gjë parasysh, që karma is a bitch. Prokurorët e SPAK kanë gjurmuar veprimet bankare të bëra si nga Monika Kryemadhi, ashtu edhe nga mamaja e saj Fatime Kryemadhi, në vitet 2013-2014, ish bashkëshorte e Metës, ka bërë disa veprime bankare, të cilat konsistonin në blerje pasurie të paluajtshme. Me qëllim për të mos përdorur për blerjen e apartamenteve shuma parash me origjinë korruptive apo të pajustifikuara, ndërkohë që në këtë periudhë kohore Ilir Meta akuzohet edhe për një fakt korrupsioni në lidhje me shtetasin Kastriot Ismailaj, është përdorur si truk. Marrja fillimisht e dy kredive bankare, më pas është bërë shlyerja e kredive nëpërmjet depozitimit cash pa burim të ligjshëm nga Fatime Kryemadhi ose me deklarimin e burimeve të paqena, dhe është arritur të futën në sistem bankar një shumë e pa justifikuar parash prej 846.000 euro. Gjatë marrjes në pyetje nga prokurorët e posaçëm, Fatime Kryemadhi ka deklaruar se disa para i ka marrë nëpërmjet huave të afërmeve të saj në Maqedoninë e Veriut, ndërsa 10 milion lekë të reja ka qenë para të hedhura për ndarje nga jeta të bashortit. Këto të dhëna për SPAK janë jo të besueshme, për shkak se deklarata notariale të personave që pranojnë huadhënien janë bërë pasi Fatime Kryemadhi ka dalë nga dera e SPAK, duke krijuar dyshimin se origjina e këtyre parave është korruptive. Për këtë shumë parash, Fatimia nuk ka dhënë asnjë shpjegim të besueshëm, por thjesht është përpjekur që të justifikojë ato me të ardhurat të siguruara nga huat, pasuruar kjo në deklarata notariale të paraqitura nga shtetas të ndryshëm, të cilët paraqiten si huadhënës. Të deklarata notariale jo vetëm që janë përpiluar pas pyetjes së shtetases Fatime Kryemadhi, por në sistem bankar nuk ka asnjë të dhënë për marrjen e shumave monetare dhe as për shlyerjen e tyre, ndonse ka kaluar një periudhë kohore prej 15 vjet nga ndodhja e fakteve. Shtetasja Fatime Kryemadhi nuk ka patur mundësi për të krijuar të ardhurat në shumën 300.000 euro, para të cilat i ka përdorur për të likuiduar kredinë e marrë, të cilën e përdori për të financuar Monika Kryemadhin dhe Ilir Metën për blerjen e apartamentit. Hetimet flasin gjithashtu për pasuritë të përfituara nga çifti Meta Kryemadhi, të cilat Prokuria e Posaçme Antikorrupsion
duhet i provojë në sallën e gjyqit, por ky proces duket se është paragjykuar nga personat në akuz. Po betejë ime është me opinionin publik, nuk është me sistemin e drejtësisë sot. Kështu që është shumë e thjeshtë, është shumë racionale në aspektin organizativ, mendor dhe politik timi. Sigurisht që do konsultohem me miqtë e mi, brenda dhe jashtë. Nuk kam ndonjë problem për sa i përket se për shkak të teknologjisë komunikimi sot është i mundshëm. Por i gara qafë Monika Kryemadhit. Dhe ti bjesh në qafë Monika Kryemadhit, nuk është gjunaf. Se s'ka në gjunaf për Monika Kryemadhin. I kanë rënë qafë Monika Kryemadhit, sepse e kanë bërë Monika Kryemadhin të mendoj të thellë dhe mirë se si kjo gjë të shkojë në të ardhmen. Dhe sigurisht që unë jam njëri që falë edhe kam pas harruar. Po kam qenë budallaqe që falja dhe harroja. Tani do falë, por nuk do harroja. Kështu që është njerëzore. Edhe pse është drejtësia e kastruar Edi Ramës, do të respektoj. Krahas aspektit penal, kjo dosje duket se ka dhe aspektin emocional për Monika Kryemadhin. Pamjet e arrestimit të ish-bashortit dhe mënyrën e ndalimit duket se i kishin dhëmbur. Kur ju ka thënë Ilir Meta jo atyre? Pse kush është Ilir Meta që e rrëmbejnë ato ashtu? Pasaj na del dhe një motor pakër atje që e godet në kokë. Harojnë që Shqipëria është një fshat i vogël dhe gjithë një themi. Sot janë me fëmijët e vegjël, por kur ti ken fëmijë nga 25 dhe 26 vjeç që duan të kërkojnë të intimidojnë dhe të turpërojnë prindërit e tyre, do t'i dhata në këtë pozicion. Por vetëm se ka një ndryshim. Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta i kanë arritur gjitha gjërat vetë. As nuk kanë shitur trupin, as shpirtin dhe as mendjen për të qenë xhelatët në dorë të një grupi mafioz dhe kriminal. Tonet jo të larta, sidomos kur u pyet për Ilir Metën, ishin treguese se çifti më i famshëm i politikës shqiptare nuk është më i tillë, dhe tani secili duhet të vijë betejën e drejtësisë i vetëm. Komunikimi me Ilir Metën është për 7 muajsh zero, me përjashtim të ditës që më ka ardhë çështja e divorcit në shtëpi, pa dia do më thënë. Nuk kam më komunikim me të, sigurisht që në këtë çështje do të punojmë të ndarë, që të jemi të sinqertë, çdo gjë e kam menduar, por divorci nuk e kisha menduar ndonjëherë, ju them sinqerisht. Mund të kisha krim pasioni me Ilir Metën, por divorc me Ilir Metën nuk e kam menduar kurrë. Kështu që në moment kur ti ke kaluar këto, unë kam dashur Ilir Metën dhe e dua Ilir Metën. S'ka rëndësi se çfarë bën Ilir Meta. Ai është babai i fëmijëve të mi. Është njeriu që më ka bërë kjo që jam. Për çm vetvetja, më ka lënë gjithmonë të jem e lirë, e drejtë për drejtë, edhe impulsive, edhe pse me kosto. Por ku një gjë mbaron, mbaron. Nuk e mbam dot me zor. Pra nuk do rikthehet edhe nëse ja ofron Ilir Meta. Nuk është çështje ke rikthimi. Është çështja ke ajo që si ti ndihesh. Ju jeni shumë të rinj për ta kuptuar këtë gjë, por prioritetet e jo dhe aq. Unë mendoj që prioritetet e një gruaje si puna ime janë fëmijët. Do të them një gjë që do të një moshë të re mund ta vrisja vetëm për Ilir Metën si Romeo me Julietën, por tani e vras vetëm për fëmijët e mi. Por ajo që duket se e kishe lënduar, kishe qenë momenti kur pa Ilir Metën brenda kafazit të qelq në sallën e gjyqit, vend të cilën ishte gatshme ta zinte në këmbim të lirisë e Ilir Metës. Sa po i thash Genc Gjokuta që ti je i avokat jo serios, ti duhet të kërkoje detyrim paraqitje për Ilir Metën dhe arrest me burg për mua.
sepse në 167 faqe janë veprat e mia për të cilat akuzohet Ilir Meta, aludohet. Po s'po vetë inkriminohem unë, ai thotë që ka dërguar një letër njëri nga Amerika që i drejtohet Ilir Metës, po kontratën e ka firmos filani. Po normal nëse amerikanët janë institucional që janë dërguar letrat kryetarëve, normal që vetë bëhet vendimi kryesisë, unë kam që sekretar organizative e kësaj partie, unë kam qenë edhe ndërmjetësuesi apo them që e kam prezantuar me filani apo me filani. Kështu që nuk ka lidhje Ilir Meta. Ilir Meta ka qenë kryetar parlamenti, ka qenë president, s'ka absolutisht. Dhe këto janë absurditete. Krahas aspektit emocional, politik apo ligjor, është edhe i shoqëror. Arrestimi i Ilir Metës ka hapur një kapitull të ri në shoqërinë shqiptare. Për herë të parë një zyrtar i këtij niveli ka përfunduar prapahekurave dhe procesi gjyqësor ndaj ish-presidentit është një sfidë për drejtësinë e reformuar. Nëse ajo është maturuar deri në atë pikë sa të kap lehtësisht edhe peshqit e mëdhej të politikës. We'll be right back.